Shiko, unë desha të bëj një sqarim, sepse juve thatë që unë jam këtu me karantinë vullnetare. Unë nuk jam me karantinë vullnetare, unë jam në respekt të vendimit që u doli dje, dy ditë më parë. Thash saktësisht të, pra jeni në respekt të vendimit marë. Po. Do më thënë, sepse unë, si që dini, një javën e kaluar isha në studio atje bashkë me ju dhe kisha 4 ditë që kisha arë nga Italia, pa dyshime kisha ndjeshmërinë që vija nga Italia, por njëkohësisht kisha dhe vetë dijen se vija nga një zonë, Toskana, që në atë kohë nuk ishte asë zonë e kuqe dhe kishte vetëm dy të prekur, që thuash. Por besoj që jeni shqetësuar dhe... Një jetë normale deri dje. Besoj jeni shqetësuar dhe nga fakti që në fakt dy të parët, ose i pari, pacientit zero të paktën që i identifikuar, pa ka deklaruar që ka qenë pikërisht në Firenze, pra pikërisht në Toskana dhe kjo si duket ju ashtoi edhe më shumë jo. Interesin pacienti zero i Italisë thuhet që ka ardhur nga Gjermania dhe ka qenë gjerman është i Shqipërisë patos nga Kodonjo në Lombardi aty ka filluar fola për pacientin zero të Shqipërisë i cili pacienti zero i Shqipërisë erdhi më vonë dhe nga Firenze unë kam thënë dhe atë dhe ai pacienti zero në jo se të ashtë duat mbrojit Toskanën apo Firenze, po për të qenë sakt në informacion dhe transparent, a i nuk është se ka ardhur në Tiran me një fluturim nga Firenze në Tiran dhe mund të mendohet që në aeroport në Firenze, apo ka qenë Firenze, a i ka përgjëftim me makinë, rrugë toksorë. Me makinë dhe ka kaluar në përveri unë Italisë, ka kaluar në për Venet, që ishte zone kuqe në atë ko, ka kaluar dhe në për Trieste, më pras, pas taj ka zbritur poshtë për të hyrë në Han Nehotit. Se ku e ka marrë ai nuk dihet. Nuk dihet. Kjo thjesht sa për shumë. E vërtet. Ndërkohë ju jeni në respekt tashmë, ju do të respektoni 14 ditë që para se të dilni nga shtëpia. Këtë e keni deklaruar dhe besoj që është një shembull i shkëlqyer për gjithë ata që sot mundohen të mos flasin, të mos thonë vërtetën, ndoshta të friksuar nga termi i kontrolleve, po thjesht për të kujtuar një gjë patos që pacientja që ka humbur jetën të paktën nga informacionet dytësore, thuhet që ka qenë në Itali dhe nuk i ka treguar doktorëve të vërtetën. Dhe kjo për treguar se sa e rëndësishme është sot të ndahet informacionet dhe të jemi transparent me veten tonë dhe atë parë me autoritetet mjekësore në mënyrë që të marrim ndihmën dhe kontrollin e duhur mjekësor për mos ta lënë veten pra në gratë fundit. Megjithatë Fatos, një opinion i yti për mënyrën si kanë shkuar gjërat. Unë e thashë në fillim të editorialit, qeveria po na kërkon trim shtëpiat, mbyllin makinat, pra praktikisht të vetë burgosemi. Kjo praktikisht bën që duke filluar nga nesër në rrugët e Tiranës, Durrësit dhe qyteteve ku ka patur të infektuarit e parë, në rrugë duhet të jenë vetëm autoritetet, pra vetëm qeveria dhe virusi. Dhe kjo e bën në farë mënyrë i arrit përgjegjësinë qeverisë. Ju si e shikoni, si është menaxhuar kriza deri tani sipas jush? Jo, mendoj që në rrugë i paksohet virusit, ky izolim ja pakson mundësinë që të jetë nëpër rrugë, në kuptimin se kjo pengon takimin e njerëzve me njëri tjetrin, çka nën kupton që pakson mundësin që një njeri i smur apo një njeri që është infektuar mund që edhe pas simptoma të transmitoj një njeri u tjetër. Besoj se është një mas që është marrë në gjithë botën dhe ka kuptim, do shta ka dhe më shumë kuptim tek neve që nuk është se kemi një mjekësi aq të pregatitur dhe në këtë kuptim do më dhënë më shumë dherë tani duke si profilaktike sepse rastet janë pak, por ama në qovë se do të kemi parasysh se në Itali, në Lombardi pikrisht, si që thuhet, sepse gjithmonë edhe këtu informacionet nuk janë të gjithat të plota, po si që thuhet, ka pasu një vatër shumë të vogël, pra një njeri i vetëm ka shkuar nga Gjermania, ka shkuar që kishte lidhje me Kinez, ka shkuar në këtë qytetin që përmënda, Kodonjo, dhe aty pastaj ka kaluar nga spitali pa u dalluar mirë dhe e ka transmituar të këtjerët. Mënyra e shpërndarjes është shumë befasuese, dhe më dhënë që nga njëri vetëm, apo ndoshta ka pasur dhe vatra tjera, se ka dhe teori që thonë, ka pasur dhe ndoshta dhe vatra tjera, por nuk janë zbuluar. Dhe në qovë se marim rastin tonë, pastaj pikërisht atë që përmëndët ju, gruan e Durrësit,
dhe do themi që jemi e njëta racë, pak a shumë me bardhë, me italianë, racë në kuptimin genetik, dhe e dyta që është i njëti virus, atër është e frikshme të mendosh që si mund shpërndahej ajo, në qofë se do shpërndahej si atje në Kodonjo, pasta ngrihen hipoteza, një hipotezë është që ndoshta virusi nuk sillet njësoj në të njëjtin habitat, domethënë nga habitati në habitat ai ndjehet më mirë ose më keq, po këto janë hipoteza. Disa thonë që ka dy lloj viruse, njëri më agresiv, tjetri më pak agresiv, por mendoj që masa tek ne duhet të jenë shumë të forta sepse përndryshe neve na fut në kolaps, dhe unë atë rastin e Durrësit e shoh me shumë shqetësim. Dhe duke referuar rastin italian, më duket pak e pabesueshme që në 50 veta mjek ajo ka qenë atje dhe nuk e ka transmetuar, nuk ja ka transmetuar dikujt. Edhe bërë testet mirë që të jemi të sigurt, sepse përndryshe nesër mund ta shohim Durrësin në karantinë komplet keq fare. Jo vetëm Durrësin, se Durrësi të themi është qyteti i dytë më i, besoj unë, duhet jetë tashmë qyteti i dytë më i populluar në vend. U dha një shpjegim nga autoritetet, zonja e ndjer për shkak se ka mbajtur, i është dashur të mbaj respiracion artificial, ka mbajtur gjatë gjithë kohës maskën e frymarrjes dhe kjo për fat ka shpëtuar spaku, ka shpëtuar mjekët dhe infermierët, sepse siç e dimë në raste të tilla epidemie, mjekët dhe infermierët kthehen për shkak detyrës dhe asnjë arsye tjetër, kthehen në shpërndarjet kryesor të viruseve dhe smundjeve ngjitse. Megjithatë do doja të përfshija pak agron ti je një person hapur kritik ndaj kësaj qeverie, megjithatë të pash në tonet e shkrimit tënd dje mos gaboj apo sot, se tashmë janë ngatruar pak. Po kishe një ton pak më... Jo, mendoj që kishe një ton human, sepse po. Jemi përballë një emergjence ku ajo godet qeverinë, po godet dhe opozitën, godet e majt, godet, në fund godet gjithë shqiptarët. Kështu që në këtë rast tonaliteti kritik, tonaliteti dhe antagonizmi i fort, mendoj që nuk shërben. Ajo që ka shërben është mos përhapja panikut, është themelore, sepse çdo individ është racional, por kur hyn psikologjinë e turmës, bëhet irracional dhe turma nuk është racionale. Unë mendoj që njerëzit kanë nevojë për transparencë, kanë nevojë për të vërtetën, nuk kanë nevojë për propagandë, kanë nevojë që të shohin zëra autoritar sa më shumë mjek që i sqarojnë ose i këshillojnë. Fatkesisht, sot për shkak kryeministri është zgjatur shumë në media duke bërë doktorin, është më mirë të bëj kryeministrin dhe t'ia ulej të tjerëve ta bëjnë doktorin me këshilla sepse janë më bindës doktorët sesa kur flet një politikan për këto. Megjithatë unë personalisht mendoj që këto masa drakoniane që po merren duhen mbështetur nga gjithë, nuk kemi rrugë tjetër, nuk kemi një rrugë të dytë. Do të thënë, ne jetojmë në Shqipëri e dimë cili është sistemi shëndetësor shqiptar. Atëherë e vetmja gjë është që ne të përpiqim maksimalisht që t'ia lehtësojmë jetën njëri tjetrit dhe mos t'ia rrezikojmë jetën njëri tjetrit, qoftë duke izoluar apo duke bërë gjestet e tjera që na këshillojnë. Edhe gjithë ata që vinë nga zona e kuqe e Italisë dhe dalin rrugëve, do të thënë është kjo logjik killeri, do ta kuptojnë se çfarë rreziku, çfarë bombe sjellin për shoqërinë. Në fakt dalin kafe, jo, takoj njerëz. Vetëm kaq, po. Okej, ata ndoshta shkretët nuk e din, por duhet të jenë të ndërgjeshëm që mund ta kenë. Pikrisht pra këtë ndërgjeshëm duhet ta kenë. Mos harrojmë që me viruset ngjashëm shumë me rastin e HIV-it, ka patur shumë persona, të cilët janë dënuar për vrasje, por që kur e kanë shpërndarë ato në mënyrë qëllimshme, pra kanë kryer marrëdhënie seksuale pa mbrojtje në mënyrë të tapur hapi. Por në këtë rast, le të themi pa shkuar te kjo, dëmi mund të jetë një lloj, sepse ti mund t'ja kalosh virusin dikujt që themi ka një sistem imun të dobët, sigurisht. Ka sëmundje të tjera dhe ti thjesht për një mos kokçare, le të themi për një indiferencë totale, ti del, pin kafe me të dhe i kalon sëmundjen dhe të nesër ai kthehet në pacient fatal. Fatal dhe pastaj mund të shumë fishoj të këtë tjerë dhe demi që ti shkakton vendit të në shoqërisë dhe qytetarëve është i pari kuperushëm. Gjatë të vasjari, le temi, në gjashmëria midis, ju jeni